Ndërkohë një femër e vlorë ka thyer ta bunë Aldosias një tjetër. Ajo ka parakaluar hapjen e sezonit turistik veror dhe shedhur në det duke u larë. Unë se mra vogël, Ajo ishte 24 vjeçe, shedhur me kokë dhe teksa po bënte not ka tërhequr vëmendjen e shumë personale si po kaloi përgjat bregut të detit. Femra duke sikur ishte e huaj, pasi ishte bionde, e gjatë, si boqelli, nuk i them gjitha format. Dhe me njerë ka nisur dhe kërkesat dhe fotografit për femrën anonime, cila se u këta bu duke lare para në detë në muajnë martë. Shqiptare ishte? Po nga format nuk duke shqiptare, Aldo. E qa, pëse janë shqiptare në format? Të mira janë, por duke që ishte pak si e uajt, me thënë se janë të rrallë ato vajza shqiptare që preferojnë të zhyte në detë dhe të jetëve në pishina. E qa. Tjetër ke? Dërko ka njësë një konkurencë e fuqishme, Aldo, miz vajza e vlonjate dhe disa vajzave të huaja këtu, të cilat janë sportiste, me të fjalë për disa sportiste portugese, basketboliste portugese dhe sërbe, cilat militojnë me ekip. Ato vinë në luaj në ekipin e flamurtarit, ndërko konkurencë ka njësë me voleboliste të ekipit e flamurtarit. Të dyja palet kanë filluar një konkurencë të ashur, pasi kanë filluar të kapin më tepër këto të huaj, kanë filluar të kapin shumë simpatik dhe me lek, sërbet, këto portugezit. Rriti. Kjo ka detyruar që voleboliste të vlonjazit të fillojnë të mësojnë gjuhën e huaj sa më shpejt, të mundur, sepse ato mendojnë që gjuha e huaj është një cilësi plus për këto portugezit dhe sërbet të kenë më shumë fat. Ti e thua për në një voleboliste që njefti? Unë njo shumë voleboliste, Aldo, si nga Tirana dhe nga Vlora. Po së mund të thuash për gjitha, thani, se i fyen. Jo, si fyen, për kundra zi, ato kanë filluar t'i nështrojnë një studimit e rrëft të gjuhës angleze, në mënyrë që të duke në ato si kur janë të uaja. Kam gjithë një muzikë për pedonale, plako.